Zbulohet se cilat janë në fakt të vërtetat dhe fajtorët kryesor për prishjen e lidhjes Donald Bora. Mos më thoni që Trixa nuk ka faj, sepse mos të harrojmë që Beatrixa ishte mikja e Borës dhe e dinte shumë mirë se çfarë kishte ndodhur jashtë mes Donaldit dhe Borës, se ajo i shprehur që do t'a priste. Gjithashtu, mund të themi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që Trixa ka qenë një ndër fanset e dashurisë Donald Bora. Pra në këtë mesele, Budallallëku ka dorë Meridiani, Trixa dhe produksioni. Jemi duke komentuar këtë pjesë, jo se jam tim Bora apo tim Donaldi, por sepse është e drejt edhe kaq. Ka qenë mesazhet tepër të forta ditën e sotme në lidhje me prishjen e raportit Donald Bora. Thank you.